Jemi për sëri bashkë, se që thash më herët në këto qasë, dhe jemi në një bised me avokatin Spartak Njela. Avokat, falim dirit për kohën. Mirdita. dita. Për shëndes. Uh, do doja një koment të ndim filimisht për lajmi në fundit, që për e orës 8.30 të këti mëngjesi, uh, Aisha ishe ndodhet në spak për një kalzim të bërë në korrik të vitit 2021 kunder uh, Berishës, të cilin akuzon për vrasin e 4 vlezerve të saj dhe 14 personave të tjerë. Uh, dita e fundit, a fati fundit ishte sot, vjen nga Suedia në mënyrë ilegale, do t'i kipo ilegalisht. Si e shetit gjithë të përbalin e haklajve me, me berishën, konkretisht? është një përplase e vjetër, të jemi realist. Si pas të dhanave të mija, atë ditë kishë në për të vrarë saliu ata. ta. Dhe vranë dhe vranë në zemajdanin, se i ka mune ka metuar në funksion të azemit. A të themi, bërë i gabim, doli me hajmë, e në qërënë si ka. Po, si pas të gjithë të dhenave, do të kishën përplasin me salion. Pra, si duke do kanë pasun do një konflikt të vjetër, se atyre ju ju ishte vrarë një vladhe, nuk dje e kusha kishte vrarë. Sa thoshin, a zemi, sa thoshin, salion, kuptojmi. Êshtë një krimë ordiner në, në funksion të drejtsis. Por, e, është brënda moralitetit të zonës. Zdo zonë ka një sens moral në mbajtje në moralitetit vetë dhe e të eksistences. Kjo është duhet... brënda zonës e tropojës tua? Po, duhet koptojme se që nga në thështata e këtej, krimi ka qënë më i fortës e shteti në Shqipëri. Do mm -hmm. të apenojme. Noj kam shkua në një status të, të ka qenë më një forcë e shteti dhe ne kaluam në një anarki në 97-ën, që në esenës isha një një belum omnis kontra omnis, një luft të gjithve kontra të gjithve. Kush kështë e mundësit të ruaj, ruaj. Filoj hakmarjet të dilnin edhe për gjërat vogla. Uh -huh. Dhe kjo kryoj edhe konfliktin në tropoj me këta vëlezit haklej një konflikt që ka sjellë për plasje të vazhdushme, një konflikt që ka bërë që pjesa më e madhe e familjes, pra gratë e shtëpis dhe ata që mbetën të zhvendoseshin jashtë Shqipërie për të mbrojtur nga një shtetë tjetër, po mikë gjitha avokat, regjena dhe mëni pak edhe me, me foton, vit pas viti dëmtohet uh, vari i uh, Fatmir Haklaj dhe vlezërve të tjerë, Zulfie dhe Aisha Haklaj gjithmonë reagojnë. Uh, pse mbetet kaq e endezur si, si përplasje? Se ti ma tragove që kjo është një përplasje shumë e vjetër. Tani, përgjigja është shumë e thjeshtë. Nuk ka shtetë. Në refundë. Po të kishtë e shtetë, nuk kishtë e pësë ndonë në këta. Mhm hakmarja vjen dhe përplasja e fiseve vjen, atërë kur s'ka shtetë, s'ka shtetë. Nuk e gziston shteti në funksion të, të luftës kundër krimit të organizuar në të nivellet të larta. Ndryshon gjë me uh, marje në pytje prej pesorës të a isha aklet nga altin dumani sot? Po më varet se qëfar është duke duke denoncuar, ose duke kalzuar. është dëshmintare, si shduket edhe e ka folur ato të gjithë dhe ato që ka. Juridikisht, juridikisht në hetime edhe në marje në pyti nga prokurorët, ma shpego pak si funksionon, se ka shumë vite që kanë kaluar ato në gjarje, a vlejnë vetëm dëshmi personash? Lijinje? Jo. Bëj... Ja. Basi është bërë kalzimi, spaku do të filloj hetimin. Me të gjitha mjetët, ka mjetët më dha së Po pse në gëtës e timi, në gëtës e timi së shko në qarket lartë. Në rëfundë që së gjatë më betim. Pushtetë ju në Pushtetë ju në gjyksorë nuk shkonë do të në qarqet larta, në rrethet larta. Ja. Nuk e shetë në gjithet? Ja. Pse? Sepse spaku dështoj. Spaku kishte shumë shpres, parati merë, rogatën të larta, mbrojtjen e ka, ishte gabim që spaku u formua nga strukturat e vjetra të drejtsis. Këptoj atë që thua? Ishte gabim premordial. Kur thua dështoj i referosh... Amerikanët dhe, dhe ndërkomtarët që kanë dorë duan urgentisht të mendojnë për spakun dhe, dhe të sjelin këtu prokuror shqiptarë të cilët janë një ashtetit. Pra nuk i e përko po themi kreu të ri prokurorve që janë pjesë e të tjerë në rrë? Kreu të ri e filloj mirë, po u, u, u të rëqë. Qa pa Nuk bëhet vetëm e zonjë, është, e të një, është vëraje komtare e timit dhe prokurorët. Janë, janë dy institu institute. Të duke ti të rejqër... Janë requr... institucionen në rank institutët e ta. Po, të duke ti të rejqër fakti që në këtë moment është duke pjutur a ishe haklenjë? Apo ti thua, po kryen jetime, po nuk ka përfundime? Jo, a i në do të do bëllë jetimi, se në qofëse jetimi e vazhdojnë, në bidu vjeta i në Pra, problemi që ndronë, për faktin që hetimi, si shna tha, si që është njoftuar, ka qenë në ditë dhe fundit. E, po, sot ishte ditë dhe fundit. E, Ata e kanë marë, sepse përgjekësia pas do ishte e tyre. Këpte. Ka përgjekësia i ligjora, ta pa ashtu duke të pëtë, pëse kanë tani, arsujot ja o fashë. Dhe gjoni nuk është spaku në formën e madhe që kërkon ligji. Iri që ka dalë. është një kushtetut e reqe, një kushtetut e përmirësuar, një kushtetut e dhe një varg ligjesht të cilat janë kunder korupcionit të lartë në Shqipëri. Mm -hmm. Në qoftë në në nuk e godasim korupcionin e lartë në Shqipëri, Shqipëria nuk ka atartëme. Dhe prandaj doli spaku. Dhe spaku në e kanë zjerë fukitë më dhaë si të mos politika amerikane. Dhe sekretari shtetit, para një vitës dhe një vitë e gjusë tha që spakun e drejtojmë ne. Dhe në regu, në drejtojnë spakun, ne jo drejtim, kemi pasua. le në dorë, më drejtojë. Këta që keni marë, janë në këtë. Doli ambasadori amerikane, tha anë të trambur dhe të blerë. Dhe kërë temi. Atere nuk vlejnë si të ramburi, si bleri, nuk ka lidhe me drejtësi. E tha për para zjedheve të fundit që u bënë? Nuk nuk e ndirë, që rëndë ka janë të trambur... dhe... që ka që e tha, thua? Ata janë, ata janë prokurorë, nuk ka tjerë. Janë të, të trambur dhe të blerë, dhe më thënë korupcion dhe frikë. Frikë është e barabat me korupcion e funksion drejtësi, sa dini o? jo? Jo, e të kuptova, po po, të kemi diskutuar në kërë atë. përse dorim, ajo e kanë dorë, politika amerikana e kanë dorë, të kërkojë dorejken dhe të zjedhë njërës të ri, ne duham pastrimin e Shqipëris nga korupcioni shtetërori, i lartë shtetëror pik. Të gjitha këto vim për këtë arsye. Tanë i vim të kjo që më thë. A dhe jo, atë ka. Do më dhënë, janë nivellet lartë, a qëjë spaku nuk i merë. Të shikojmë se që të bëjë. Ha? E qartë, shiko, përveç kësa injarje, që ti the nuk ka shtetë, se prandaj ka përplasje mes fiseve apo edhe personave të ndryshëm, a jemi në të njëtin skenar edhe të këfakti që në 2023 shimë vazhdojt të vritet për gjakmarje se që ndodhin në, në rastin e shëngjinit me biznesmenin Nikulej, se tani janë emrat zyrtare dhe për dhe të gjitha. Qëfar nuk funksionon që kemi ende vrasje për gjakmarje? Pos ju thash gjakmarja vijon, kur nuk ka shtetë. Pse ka dalë gjakmarja? Ka qënë me kodë? Ka qënë me kodë uh, zakonarë? Mm -hmm. Dhe i rev, bile. Dhe kërët njëme. Pse ka dalë? Se s'kishtë e shtetë. Dhe ne vëzhtëm të jemi në atë pozit, thua. Në kone komunizme nuk ishtë. E dënonte hajkëmarjen me vdekje, e t'i djave. A i ishte një regjim totalitarë. Por këtë e zhjithi. ku e këmarja ata? Pse? E dënon të me vdekje? A këmarja? Në kuptova, po. E shumë Do më thënë e kishtë e... Vrasjen për akmarja e kishtë vrasje me rrethanat cilësues të të larta. O të me vdekje? Naturisht, ne tani se kemi dënimin me vdekje. Por ajo është, është, aji është krim jo, jo normal. Por, ku, ku e zbut optika ime faktin që ndodhë kjo, s'ka shtetë. Dhe ti thua, në komunizm, të paktën kjo pik ishte që askush nuk gudzon dhe të vriste për gjak marja. Aja, ja, kishte, ata e kishte një interesin e tyre, që nuk mund të lini në që krimi të kryon të pështjelim shakjerar. Në kuptaj. Ata së lini në të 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 Ok, e kuptova, e kuptova, ati që thatë. Mirë, do kalëm të flasim për... Kurse aktualisht ajo është anje dhe për një gjithë e peme. Për një gardë. Po, po, e kuptova. R të lutëm. Për naftë, karburant ka njësur kjo. E, e, e Nikulaj me lekstakaj. Kjo e vrasi së biznesmenit. Vetëm për karburant. Mirë. Jo, po, ka vazhduar me vrasi... Që nga 96 dhe dhe i tani. Po. Uh, do të flasim për politikë. Ajo, dua, dua ajo, në jurisprudencë, kjo e luft fisnare. Po, pra, po. Luft fisesh. Rego dua një Por koment... Por edhe ajo, prandaj, se nuk ka shtetë. Se po të këtë shtetë, do, do jetë burgu dhe ata s'kam se, skam se, se e shketësohen. Dikjonit ju themi, e drejta penale anglezë dhe, dhe sistemi anglezë për, për, për masën e dënimit për vrasjen, uh -huh. e disë të thoshtë, duhet kemi parasysh dy gjera, shteti, shteti ka të e ka një interes në vetë goditin penale për ruajtjen edhe uh, mos lejimin e krimit mm -hmm. në të ardhme, kurse një individ e ka akmarje. Dhe për të vendosur masën e dënimit, duen marrë të dyja parasysh, edhe interesi shtetit për parandalim të krimit, por edhe interesi individit për hakmarje. Pra hakmarje e kur të gëgjiston në shtetet të mdha, e gëgjiston në dhe këtu, dhe nuk ka sësit mos të Por posua që nëse ka një shtet të fuqishëm, ja del të ndalosh. Nëse ka një një shtetë të fuqishëm, ja dhe të ndalosh... Ligjorë, gjitha, e ndalon. Po, sepse e, a, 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 vjen me vrasje. E kuptova, e kuptova, gjithë logika Nuk dënohet vrasje e parë, vazhdojnë të tjerët. Ja, pjotja ime i ja, është, si kur ta marim këtë, në një mënyrë generale, përgjyshme. Po të kje dënuar vrasës si i parë, që ka bërë vrasin e parë, ndalon të. Po. Rekë, pra do flasim për politikë, Dua një opinion të ndin, është diskutuar pa fund për posterin e Belind Këllicit me gjestin me Gishtat e mesit. Uh, ma tregoni pak poster? Që kjo, së kam parë. Ja, ta tregoni tani, është e për herë të parë. Duart e Belos, kështu i drejtojnë korupcionit në Tiran, gjysë më fytyre, me uh, dy duart me Gishtat e mesit, pra i ofendon, po themi, ata që bëjnë korupcion në Tiran. Uh, si të duket, fillimish, me qënë se për shëfë për e rëtë parë? nuk është jashtë, se nuk ka gjithë, Ka gëtjetë e korupcionin, apë? Po, për korupcionin e ka, gjithmonë, në? Po, mënyra që ka gjetur, po themi për të bërë fushat me, me këtë gjest me duar. Se u komentua shumë, për shumë, Rama tha, nuk duat flasë për këtë tha, po, ka ofenduar gjithë votusit. Dhe i tha, nuk flasë me njërës që, nuk flasë për njërës që dalë Një, me gjusë a, më fitur. E në po, kjo e ka të rishur vëmëndjen, po themi me këtë. Ata e ka në politikë, sepse e ka në kundrështarë. Si duket, Mua nuk më duke se është elokuente, por nuk ka nëjnë gjëfyse. Je modern, avokat. Ordo? Je modern. Nuk takë, nuk ka nëjnë gjëfyse. Por, nuk është elokuente. Nuk është për... Nuk është për të fituar zgjedhjet. Pse? Po se është ajo këtë një gishti mesit. Ah, okej. Që kërë e shprek shtu thuaj? Po e simbol dhe gishti mesit, nuk është fakt. Jo, jo, pa tjetër, pa tjetër, e guptoj për simbolika po flasim, por nuk më duke së gjithë simbolik që mund fitoj këtë, këtë, këtë kisha, për, uh, ka, të fitoj zgjedhjet. Këtu në këtë kisha, pa jo që ka fyrë nuk ka fyrë asë këndë. Nëse do të ta këshilon të po themi stafi ytë në periudën kur kandidoje, do të bëje? Ja. Ja. Po kini parasu që gjë, unë jam i pari që nuk e përmënda fare këndë të shtarin. Pa? Fare. Cukur se gjithë të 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 Në asë nuk e përmëndaj me fare, rama ishte. Po pra po e di, se përmënde. Asë një fare. M më më thëritë të sari ora, jenë vetë të tha, asë jenë vetë jen duhet shari individu, e është përna imi. <gjajah> <gjajah> Në më thëmë berisha të tha shari rama. Por nuk e dinin asë u dinë, ata. Uh -huh. Ate e dinin, nuk e dinin këtë loj, loj, këtë loj, kjo është me, me... Si the, nuk e shari the. E është ime, imi, këtë i Po jo se këta thonë që po bashkojsh, e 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 Ma ke historin, pa ke treguar historinë, se si të janë vjedhur votët. Në regu, uh, Më shpigo pak se që ka interesant, e rama të përmënd të shumë? Nuk e mbaj mënd, po unë fare. Po nuk është të ka ofenduar, ose keni pasur për plasi. Ja, ja, ja. Pa pra nuk ka qënë një një gar... Edhe unë nuk do të ofendonja, po është qështja që nuk, nuk më interesant, e kisha bërë mirë strukturën, strukturën, që së përmënd për në mm -hmm. Se kërë së përmënd për në nuk e përfil se fitonë. A më kuptan, po, pra, e këtë sigur, po. e di ku nuk përfilët këndështari, kur e ke e fitore në sigur, dhe shikon të se që bëjnë tani ata të pësës. Së mërë me këndështari, e di pëse, se e kanë sigur. <laughs> po unë e kam bëri pari, të regu e po, pra. unë i dhe kam sigur, nuk e i taj sali dhe kam sigur, nuk mund të flasë në këtë. Po, interesante është të ka thënore, dilë se po thonë po pashko është me ramën. <laughs> po, vinda, shtu më tha, pa jo me, jo me të keqa, ti e di më mirë, ta se, si do mikë dhe mikse, Ke për të pare dhe si të rezultoj. Ja, rezultoj e shë E vuan të rama që se përmëndje? Nuk e di, ku shë e pjoti? <laughs> <laughs> Mirë, shiko pak metodën që ka zjedhur rama për, për fushat dhe më thuj pak sa korekte është. Ky është posteri që zjedh partia socialiste vetëm për para dhe rama si për duke busqeshur me njyra, kur më mbrapa, poshtë është Berisha dhe Meta, koalicioni bashkëfitojnë, bardhe zi me sytë poshtë, foto E, ka më shtipën është dhe photoshopuare që i kanë bashkuar të dy bashk në atë foto. Êshtë normale që bashk fitojmë të dali në për Tiran me Belind Klicin, që është kandidati, dhe partia socialiste të dali me Ramën, që nuk është së është kandidati për kryetar bashkije. Si të duket kjo mesajë të postë? Kryetar është Rama njerë. Rama e kandidon. Së kandidon njerë i të dhe. Këmë se keni e i kuptuar. Rama e kandidon. A i tjetëri shë, jende, nuk është a ramë. Kur të bëhet ramë dhe e ka, e ka ramë atë nuk diskutojët, nuk është shikoj, e, e ka një në koshqenë, pra da i të lështu. Osa e tjeti nuk e ka përnuar, pse është nuk lejohet ojë që ka bërë me kontestarin politikë. Unë e kam thënë dhe të këtu të ty njerë. Pa? A e kemi thënë, nuk lejohet ojë. është jashtë moralit të politikës moderne. Nuk lejohet a ofendoj, po themi. Po jo, ja, nuk ka, nuk është ojë, nuk ka vlerë ojë ka dhe një... Unë e ka masur në Tiran, një nga këto poster, ka dhe një shkrim në ngrata atë. Më në regu ma, e dëmton atë. E dëmton fushatën socialista. Ashtu të duket. E shesi bumerang, do i këthet... Dje, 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 dhe më gjithë, se nuk janë vetën fanatikët që gëzohen me atë. Po janë dhe njerëzit e... e... pavarur. Më regu ma. Ata reagojnë jo pozitivisht me një poster të tjilë. A ta shtetë dhe më dhe. Që dërë, a i ka sharë kundrështarin, thëtë unë zëve të fare, a pështë Ose e jetë një tjetëri. Pra, ti po thua që një pjesë e pavaru do preferonin që Rama ose Partia Socialistët mereshin më shumë e premtimet me vetën e tyre, se sa ti kushtojnë ka shumë kohë kundrështarit. Po pra, ata, deri tani nuk janë marë fare me kundrështarin. Dhe këte në zorën vetëm Si, si slogan. Revista Osteni e komunizmit. <laughs> Janë të revista Osteni e komunizmit, kja a i nëzirë të atje atë Brezhjevi dhe Wilsonit. E, a jo, në Kopertin, Osteni e në Verojës, nëzirë atje Wilsonit me me Brezhjevi. Dysë përfuqit. A më këptan. Pa. Revist komunizmin. Presidentin për. Amerikan dhe atë Rus, sovetik. Dhe më thënë në shmarë nga, nga, nga Osteni. Tur, hajt, vazhdojni, kërë një tjetër. Jo, kam gjë tjetër, kam shumë, <laughs> më fatë për të marë opinion, po këtë të posterave i kishe, i kishe komente pikante dhe më përqio se po për i shifje për e rëtë parë një atët belindit. Këtë të se kishe parë, për para? Këtë e ma këshën thënë dhe njërë tjetër dhe kam goditur, dhe këtu të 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 e kam goditur. Shiko, uh, avokat, një gjithë që më bunë për shtypje të kë uh, mënyra e të bërit fushat, është një deklerat e fort e ramës, që po komentohet gjërësisht, vetëm dy ditë më parë në Mosgabo, jo, dje par dje. Uh, A i pëtha cila bashki zjedh të votoj dhe të shpal fitues kandidatin e koalicionit bashk fitojmë, nuk ka bashkëpunim me qeverim për fonde është normale të thuash në fushat, pra të thuash atyri qytetarve që shiko, po zhjithu kryetar bashkije një nga bashkë fitojmë, unë nuk jap fonde për bashkinë të Nuk është normale, por nuk është aligjore. Pra përdoret për garë, po jo ligjërisht. Po jo ligjërisht, dhe por ama me këtë që ka bëra i, i jep të drejtën kryetarve të bashkisë që jep si jep fondet, ta edhin proces civil, që ka të... <laughs> A kuptojnë, nuk, nuk kuptojnë, nuk mm -hmm. ka bëndërë. Sa ajo nuk fritet. Ske pse e thua, e e thot që do me këtë të thot njerëzve që votoni këtë e asë rrugë do keni asë gjë. Por, ka dhe provën. Dhe a i kandidati ki do vit të unën të që të bëjë, se s'po mjapin, do t'i themë hajde të mësoj unë, na pa dinë bëjën gjyqë këndër kërë ministrë dhe merë fundroja. E bëmë pra, sepse kërë ministri thotë që unë nuk japë fonde për bashkitë, ja po të pësojatë. Po në regoj, ja merë me vendim gjyqi, që të bëjë, ja i do të ruaj vete për mbarimi, ja merë. Po. Pra po më thua, një fitus bashkje i bashkë fitojmë, mund të marit të Ma fundi, kjo është të shtetit gjukatës, kjo nuk është të shtetit kreminisën. Kreminisën duke se i jamon, si Luigi 14. Luigi 14, i the dhe Luigi 14 Ramos. Pa shtu ka më thënë, këta këta i jamon. Nuk e për delë atje, nuk konkuron fare, në zirë dy kundështarët e tjerë. Që s'kan lidhe me tjera, në ata. ta. njerë nuk kam nga të tre, pra nuk e di se pëse është... Kjo e bërë, i mori ostenin e vitëve 70, se pas U të rojë dhe osteni, mori atë të parin, kundër imperializmit Amerikan dhe social imperializmit sovjetik, njerën zirë të Johnsonin, tjetër në zirë të atë, brezhevit. Qështë kema një imitimi komunizmi? Po kanë mentalitetin që është e, kons e konsiderojnë kundër shtarin politik armik. Po, ma ke thënë. Rama e ka më të zbutur. Sa e ka armik. Armik kështë e ka kuaz armik, ja, i nëzori e pe, e tha, e, e, e tregoj kjo dhe kjo brënda vetës, ka marxizm-lenizmin. Ata që në armik gjithë. Do tishte një, me që po flasim për fushatën e fundit, a do tishte një mesaj, dhe, dhe cili mesaj do ishte nëse do ndofte që një bashki ose dy bashki kryesore, ndoshta edhe më shumë, më varet, se nuk e kam i denë se si mund dalë rezultati, po të fitohen nga Bashkëfitojmë nga Meta dhe Berisha, do t'ishtë një mesaj këj për Amerikën? Apo është pa pamundur të ndodhë më erët një bashkje ma dhe nga i koalicion? Vecë Shkodrës, frasës, se Shkodra po e konsiderim një bastion të së djaftës. Më i zonjë, nuk, nuk e kupton politika shqiptare që ka ndodhë. Mm. Sa di unë e ka goditur pushtetit gjyksarë Amerikanë, që pun ka politika, ku hyndot politika tjetë? <laughs> po nuk e ndodhë, që të diktatorë e dini, dini Amerikanë e ka goditur pushteti gjyqësor. Êshtë mm -hmm. non grata dhe vendimi ka marrë formë e prerë. Po po, nuk ka një vendim gjyqësor që është pall fajtor për një të caktuar, është vendim politik i një shteti. V vendim politik i një shteti, po shikoj se është ligji. është dekretaj. Ëh. Mm -hmm. Dhe ti ke një fatë caktuar për të hyrë në gjykatë. Nuk e bëri. Në qoftë se ti nuk e hedhë në gjykatën një gjykatë gjykat federale, vendimi merr formën e prerë. Po se ta hedhja, po, prandaj, po ta ishme ngrata. Që se kur indirekt është vendim gjukatën. Po prendaj me bërë i gabim. Po thaj që do ta hitën Fransë, nuk ndodhi... Po që pun ka Fransa me, me, me prezident Amerikan, me sekretarën shtetet Amerikës. Po <gjubi> unë po të thënë qërë ka thënë Berisha. Po unë e pashpëra që e bënë ata, e bënë ata për të thënë që ja po e... Pse zvajti në, në Washington? Në gjukatën federale në Washington? A, e di pse? Se i ndruhet ndru Okay. Se atë kondrështari e të do të nëzirë të pravat, pravat dalin gjukat, po, që katë, për të themi një. Këto deklaratat që bëmë Berisha në konferenca më jepë një pravat nuk i logaritë, do më thënë. Jo, provat si kanë dhënë ata. Oke, okay, jepen vetëm gjukatë, thua. Jenë, po provat vlerësohen janë të vërteta, apo si janë të vërteta, <coughs> vetëm për para një gjukatë. Gjukat, po, zvajtë një gjykat, s'kam vlerë, dhe, flitë që të duhe, që më duhet mu? Nuk po të pjo se si shkon gara në Tiranë, do kemi mundësi të flasim pa fundësisht muaj në artëshëm, e qënëse dhe pak dit në ndajnë nga dita e zjedhjeve, dhe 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 kutë i ma ke dhënë mendimin se kërë shë fiton uh, zjedjet, po do kemi mundësi të flasim dhe në vimë. Falendore shumë për sot. Azja, falendore shumë për sot. Ishte kënajsi.